Mirëdita, jam këtu për të shprehur dhe njëherë mbështetjen më të fuqishme të Partisë Demokratike për protestën madhështore të rinisë dhe qytetarëve të Tiranës dhe mbar Shqipërisë. Protestë e cila është ndruar në një uragan të fuqishëm kundër diktaturës autoritare, regjimit të Edi Ramës të bazuar në farsën zgjedhore, krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Tirana nuk ka njohur në historinë e vet një protestë kaq të fuqishme dhe masive dhe persistente sa kjo. Ndaj dhe thirrja ime për çdo demokratë dhe demokrat, mbështetëse dhe mbështetës të Partisë Demokratike të bashkohen në protestën e rinisë dhe qytetarëve të Tiranës. Protestë kjo që tejkalon kufijtë e forcave politike, por që kërkon me vendosmëri fundin e regjimit autokratik të Edi Ramës. Kërkon anullim në një seri ligjeve për të cilat deputet e parlamentit, deputet e Partisë Demokratike në Parlamentin e Shqipërisë kanë votuar kundër në komisione dhe në seancë plenare. I kanë kundërshtuar këto ligje antikushtetuese dhe ligje që vinë në kundërshtim me direktivat e Komisionit Evropian dhe në gjykatë kushtetuese. Pra, çdo demokrat e demokrat, çdo mbështetës dhe mbështetës i Partisë Demokratike, por dhe çdo qytetar dhe qytetar i Tiranës dhe i mbar Shqipërisë ka motivet më të fuqishme për të mbështetur këtë protestë, e cila ka marrë krahas për masave të uraganit në rrugë dhe sheshet e Tiranës për masat pa para botërore. Është bërë lajm dhe super lajm i të gjitha agjensive, televizioneve, gazetave dhe mediave më të mëdha të botës. Por unë jam sot këtu për të denoncuar me forcën më të madhe qëndrimin e papërgjegjshëm cinik, armiqësor të Edi Ramës dhe rrethit të tij ndaj protestës, kërkesave të protestuesve dhe paralajmëroj se me këtë qëndrim ai kërkon të zhysë vendin në kaos. Është e pafalshme, e papranueshme përpjekja e tij për të sfumuar uraganin e fuqishëm me antimitingje anakronike, gjoja po festoj,
Gjoja po festoi 85 vjetorin e Partisë Krimit. Është cinike. Është poshtruese dhe fyese për çdo shqiptar. Ki kundërvi është protestë qytetare dhe të rinisë shqiptare me takimin e zgërbonjave të krimit të Partisë Socialiste, takime që ngjasojnë nga Alfa tek Omega me takimet e mafjes. Edi Rama duhet të heqë urgjentisht dorë nga antimitingjet. Të heqë me njërë dorë nga antimitingjet. Të mos sfidoj uraganin e fuqishëm paqësor të rinisë studentore me antimitingje mafiozësh, banditësh, delinkuentësh. Të mbledhur me detyrim. U bëjë thirrje socialistëve të braktisin antimitingjet e Edi Ramës kudo që janë, dhe të mos harrojnë se ato nuk janë, s'kan asgjë të përbashkët me idealet e Partisë Socialiste. Se ajo parti ka marrë fund se ekziston, është shndruar në rivdekjen e saj, që rilindja gjoja, që e varrosi Partinë Socialiste. Ndaj dhe edhe njëherë dënoj me forcen më të madhe, i bëj thirrje opinionit publik ndërkombëtar, atij politik dhe atij publik të mbështesin fuqishëm këtë protestë, e cila ka përcaktuar si mision shpëtimin e Shqipërisë nga diktatura autoritare apo narkoregjimi i Edi Ramës. Dënoj gjithashtu provokacionet e ulta të Edi Ramës ndaj protestuesve, epitetet, fiksimet, halucinacionet e tij. Njeri paraqet agent të fuqive të huaja, të vendeve tjera. Herë tjetër fajin e kanë influencierët, i cili përpiqet t'i përshkruajë ashtu sikur ato nuk janë, dhe i them ta mbaj gojë. Se një influencere është një personalitet në universin digital. Dhe nuk është e turpshme të vesh epitete apo të tregosh ato që tregon ti. Akti ult dhe shumë i rënd provokacioni ishte shtampimi në bluzën e tij i flamingos. I kujtojnë disa vargje të fishtës, që njerëz si ai i quajnë Bagdera. Dhe i kërkojnë që sa nuk ke asnjë drejt morale ti, vras si flamingove me aeroportin që ndërtove e tjerë me radhë. Shtampon bluzën ta në Lubin, lindat e Akshit dhe Surrelit, Gysagazin Armand Frangun, ata shtampoj, jo flamingot. Flamingot janë simbol.
i asaj ndërgjegje të lartë mjedisore që ka arritur rinia shqiptare. Flamingot po mbrohen nga ata qytetarë, pasi ti anullove çdo ligj në kundërshtim me kushtetutën për t'i zhdukur ato. Dhe tani, për të bërë sikur s'është gjë, na vesh dhe një bluzë me flamingo. Bluzën vishe me lubin. Po. Vire dhe dy lindat, njërin një krah, tjetër në krahun tjetër. Mos harro Gysin dhe Armand Frangun. Këto të shkojnë ty. Leri provokimet, bëj zgjidhjen politike. Nuk ka absolutisht, je i pa shpresë. Faleminderit. Zot Berisha, kam dy pyetje. E para, lidhur me lajmi që erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për heqjen e sanksionit ndaj jush për lejimin e udhëtimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga komunikimi që keni pasur me zyrtarët e Shtetet e Bashkuara, SBA-ja ka hequr edhe akuzat ndaj jush apo etiketimet në atë kohë si minus demokracie dhe korrupsion madhor, apo është vetëm për pjesën e lejimit të udhëtimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një arsye specifike? Së pari, duhet falënderoj përzemërsisht edhe një herë administratën e presidentit Trump dhe sekretarin Marco Rubio për korrigjimin e një padrejtësie të administratës së mëparshme të vendimit të bazuar në lobimin korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit për ndalimin e hyrjes time në Shtetet Bashkuara. Tani, dy gjëra do të theksoj. Departamenti i Shtetit ka dhënë përgjigjen më të qartë se nuk është në listën, është hequr nga lista e atyre që nuk mund të hyjnë në Shtetet Bashkuara. Ai dhe familjarët e tij. Familjarët e tij. Dhe personat tjerë që s'kan lidhje me mua janë po. Tani, edhe djeja u theksova. Sali Berisha s'ka qenë kur non grata. Shpallja non grata bazohet në konvent të Vjenës. Kurse dezinjimi për mos hyrje në territorin e Shteteve të Bashkuara ka në bazë një ligj të Kongresit Shteteve të Bashkuara, pra është ligj i brendshëm. Këtu jemi të qartë. Pse është bërë kjo ngatresë? Është bërë kjo ngatresë sepse për shumicën e njerëzve e marrin të tillë dhe unë nuk kisha normal të angazhohesha në betejë semantike në një kohë kur unë po angazhohesha në thelbin e çështjes. Thelbi i çështjes zotëri është ai që Departamenti i Shtetit deklaroi se Sali Berisha mund të hyjë në Shtetet Bashkuara dhe ky vendim është marrë për interesat të Shteteve të Bashkuara. Pikë. Së dyti, ky vendim nuk është vetëm për personin,
por është dhe për familjen e tij. Çdo interpretim tjetër është i atyre që kërkojnë të ushqehen me mashtrimet e veta. Nuk kam bërë asnjë lloj kërkese për asnjë lloj rrethane shtetësore apo tjetër siç duhet të mashtrojnë ata që ushqehen me gënjeshtat e tyre. Kam bërë kërkesë, në gjykat kam shkuar, rast unik në historinë e planetit për këtë çështje dhe jam drejtuar instancave shtetërore pas ndryshimit të administratës. Nuk jam drejtuar para ndryshimit të administratës, ndonse unë kisha njohje personale, duke filluar nga kreu i asaj administrate tek punojës të tjerë. Por nuk kam bërë atë. Jo. Pra, kjo është e vërteta. Çdo interpretim tjetër, lexoni ato sqarime që ka dhënë Departamenti i Shtetit për një seri media shqiptare. Pyetje tjetër. Për të mos rënë pre e dezinformimit, kjo heqjen non grate për qytetarët ta kuptojnë më thjesht, apo lejimi i juaj dhe familjes soj për shkuar në Shtetet e Bashkuara, është produkt i lobimit apo është produkt i një vendimarrje vetëm i Departamentit Amerikan të Shtetit? Është një produkt në përputhje me ligjet e plot, në përputhje të plot me ligjet që kanë Shtetet e Bashkuara. Me ligjet e Shteteve të Bashkuara. Këtu nuk do të kemi, sepse... Një minut. Mund të bësh çdo përpjekje ti, po në qoftë se zyrtarët e Shteteve të Bashkuara e konsiderojnë jo të përshtatshme për vendin e tyre, çdo gjë përfundon në hiç. Por unë me që jam këtu, thash, falënderova administratën e president tam dhe sekretarin Rubio, falënderoj familjen time, bashkëpunëtorët e mi të ngushtë, falënderoj të gjithë antarët dhe antarët e Partisë Demokratike, mbështetësit e saj, miqtë e mi në Shqipëri dhe kudo që janë, për solidaritetin e tyre të jashtëzakonshëm që kanë treguar ndaj meje në sagën time për të vërtetën dhe dignitetin njerëzor. Falënderoj ata 500.000 shqiptarë që në kushte më të vështira, më të jashtëzakonshme, të farsave të shëmtuara elektorale, votuar Partitë Demokratike dhe Sali Berishër me mbi gjysmë milion votash. Ndaj dhe unë ftoj qytetarët demokratë vazhdojnë betejën tonë gjerë në realizimin e misionit tonë rikthimin e votës lirë dhe të opozitës në pushtet. Faleminderit. Zoti Berisha, meqenëse se ky sankcionim tashmë ra, do të planifikoni një udhëtim drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Natyrisht, pa diskutim që unë do shkoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por do ta koordinoj me miqtë mi udhëtimin. Tani fillon një periudhë pushimesh kudo,
përveç se unë s'kam normal të bëj pushime, po sa po mjedisi mos jetë kaq festiv me pushime, unë do shkoj. Një temë tjetër, në 30 maj nisi ripërtëritja e Partisë Demokratike, por duket se ka ngecur procesi i ripërtëritjes. Këshilli Kombëtar nuk po mblidhet ende. Për cilin arsye dhe kur planifikohet? Absolutisht vetëm teknike, për ta kuptuar, kur dalish nga kjo sallë, shifat sallën tjetër si është, edhe kjo ka qenë arsyeja asnjë tjetër.